Tik-tok. Përshëndetje, unë jam Eduna Lalloshi, ndërsa kjo është intervista ime 60 sekondshe për Privé. Më mirë në qendër apo në Bërnicë? Në Bërnicë me jetu e në qendër për me punu për shkollën të fëmijëve. Çka të ka lehtësuar fama? Njohjen me njerëz dhe kultura të ndryshme nëpër botë. Në jetë, a fal më shumë se dy herë një person? Jo, nuk e fal. Në çka ndjen keqardhje për njerëzit? Ndjej keqardhje për besimin e madh që kanë në vetvete. Sa gjuhë flet? Dy, mirë e një ashtu. Në çka të mbetet hatri let? Nga një herë në fashë thëmë. Më mirë me ditë, a më mirë me të dashtë? Unë menoj që është më mirë me ditë, pa diskutim. Kujt ka mbetë zhek me ja thonë një 2-3 lafe? Presidentit Rugova, për të mirë, kuptohet. A lexon lajme politike? Jo. Ma mirë ndjeshme apo e egër me stradën? Varet kush si e meriton. Baklav apo shesërpare? Po zili tri leqen, sepse ato dyjat e kanë shërbetin e njejtë. Në shkat ka përgdhelur jeta? Me familjet lumëtur. Çka ju mungon burrave shqiptarë si Pasedonas? Një pjesë e burrnia. A beson në astrologi? Përderisa shkenca thot po, atëherë edhe une. Raportet me vjehrit?